Në ditën kombëtare të trashëgimisë kulturore, Drejtoria e Turizmit të Kulturës pranë Bashkisë Lezhë, në bashkëpunim me Pallatin e Kulturës dhe Bibliotekën Publike Gjergj Fishta, në mjediset e Memorialit Gjergj Kastrioti Skënderbeu, organizuan një paradë të ekspozimit të kostumografisë tradicionale me veshjet popullore e instrumentet folklorik të etnive të ndryshme, si dhe ekspozimit të librit artistik me krijimtarinë e atë Gjergj Fishtës, atë Zef Plumit e krijuesve të tjerë të Lezhës. Drejtori i Turizmit dhe Kulturës Renaldo Gjanej flet më në detaj për këtë event të rëndësishëm kulturor, duke evidentuar dhe prioritetet e punës së bashkisë në ruajtjen dhe promovimin e këtyre vlerave kulturore që ndihmojnë edhe në zhvillimin e turizmit kulturor të Lezhës. Sot Lezha feston ditën e trashëgimisë kulturore. Ne si Drejtori e Turizmit dhe Kulturës kemi marrë përsipër të promovojmë veshjet që ka Lezha, veshjet e disa etnive. Lezha përbëhet nga disa etni, si që janë veshjet miditore, malsore, zadrimore, që disa janë autoktone, si që është edhe kallëmetoria është autoktone. Ne këto veshje i kemi në muzet ton, aty brenda ne kemi ekspozuar edhe disa libra që janë të kulturës lezhjane. Lezha ka një sër shkrimtarësh, autor të njofëm, si që është Atë Gjergj Fishta, Atë Zef Plumi, poet të njohur, edhe shumë të tjerë që duhet të promovojmë, duhet të ekspozojmë me ekspozita, me panajire, me mënyrat e tjera. Gjatë këti aktiviteti promovus instrumentistë valtar popullor me instrumentet folklorik dhe kostumet tradicionalit të gjitha trevave të Lezhës, bën foto dhe parakaluan në mjediset e memorialit të Gjergj Kastriotit Skënderbeu.